Më pak se një vit nga krijimi, Shoqata e Konsujve të Nderit në Shqipëri ka hedhur një hap të rëndësishëm në ndërkombëtarizimin e saj, pasi u radhit në Asociacionin Europian. Kjo shoqatë është bërë pjesë e institucionit më të lartë të konsujve, Federatës Botërore të Konsujve. Vendimmarrja për të bërë pjesë konsujt shqiptarë është marrë nga Asambleja e Federatës Botërore të Konsujve në takimin e mbajtur në Bari të Italisë. Kjo federatë e themeluar në Kopenhagen në tetor të vitit 1982 për të bashkuar shoqatat apo trupat konsullore nga e gjithë bota, ka funksionuar prej vitesh për të ndarë eksperiencat e mira dhe për të koordinuar përpjekjet e përbashkëta për të përmirësuar statusin dhe efektivitetin e konsullit. Që nga themelimi, Shoqata e Konsujve të Nderit në Shqipëri ka qenë mjaft aktive në raportet me institucionet shqiptare, por edhe me ato ndërkombëtare. Anëtarësimi në dy federatat më të mëdha të konsujve në nivel europian dhe botëror është një hap para që hedh jo vetëm Shoqata e Konsujve të Nderit në Shqipëri, por edhe vendi ynë dhe diplomacia shqiptare, teksa përfaqësohet në të tilla nivele. Aktualisht numërohen rreth 20.000 konsuj nderi në të gjithë botën dhe 30 konsuj nderi në Shqipëri. Në vendin tonë, shtetet e përfaqësuar nga personalitete të njohura në fushën e biznesit, medias dhe diplomacisë janë Austria, Meksika, Italia, Malajzia, Tajlanda, Belgjika, Japonia, Kanadaja, India, Maqedonia, Rumania, Maroku, Qipro, Malta, Islanda, Lituania, Sierra Leone, Bullgaria, Finlanda, San Marino, India, Bosnjë Hercegovina, Mongolia e të tjerë.